nëse ti do kesh dikë të interesuar për të bler, në këtë kampusin e ri që do ndërtohet së afërmi, besoj, nëse ai do dojë, mund t'i ofrojmë, po themi kot 900 metra katror dhe t'ja ndërtojmë si biçim hoteleri apo jo. Bëhet? Apart hotel. Apart hotel. Apart hotel. Patjetër. Pa apart hotel. Hotel me fillet si ky? Nuk. Ja. Apart hotel po. Kërkojnë domethënë kërkesat janë të tilla që deri në 120, 150 dhoma, restorant, bar. Sa mund ta vlerësojë këtë hotel një nga klientët tu për shemb? 80 dhoma, buzdetit, spa, 4 vjet ka. Me rënien drastike që është euro, ky hoteli sot vlen minimalisht 12 milionë euro. Minimalisht 12 milionë. Po në Tiranë me vlerë deri në 30 milionë euro, çfarë hoteli mund të sugjerojmë? E bën nga e para. E merr tokën dhe ndërton për çep ta. Nuk e bën dot. Pra ideja është investitor i huaj. Se di. Shiko, do të kesh parasysh që çdo gjë është në shitje. Një që blehet me pak lek, blehet me më shumë lek. Nëse ti ke një person i cili është i hapur për të paguar shumë lek, çdo hotel që ty ta mosh me një që është në Tiranë, mund ta komunikosh, mund të marrësh shqiptim dhe mund t'i ofrosh. Por kjo do të dojë që blerësi jot të kaloj, pra kur oferta kalon, si më thon, kur kërkesa kalon ofertën, pra ta kuptoj që s'ka hotele, pra ne vlen kaq këtu hoteli. Shumë mirë. Të kemi sa më shumë blerës të tillë dhe nisim emisionin. Po, Legjo, nisim emisionin apo kemi nisë emisionin? Emisioni ka nis. Ka nis me tërmene? Pa kuptuar. Okej. Si gjithmonë spontan apo jo? Mirë se erdhe Gjergji. Mirë se vjeta Edvin, në hotel Letër. Nikol, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë se na erdhe Nikol. Mirë se u gjejta. Është kënaqësi që të kemi në një gojë. Të dy në një gojë. Tani Nikol, për prezantim neve jemi në Rooftop podcast, kemi kështu që shoh që kemi nisur. Sot po shikoja që kishim shkuar dhe që është online në 340.000 views dhe jemi të kënaqur për këtë gjë, nuk kemi. Ju kam ndjekur. Të falenderojmë për këtë gjë dhe me iniciativën e Ladies nga pikpamja teknike dhe me gjithë servisin infrastrukturës që kanë ofruar Edvini, e bëjmë në Hotel Letër. Tu jemi si shtëpinë tonë, sepse Edvini dhe familja e tij administron këtë hotel dhe ka këtë pamjen e bukur dhe mundohemi ta bëjmë këtë podcastin. Fantastike, kënaqësi edhe në real estate edhe në gazetari. Edhe nëse kishoj pikpyetje, kjo është arsyeja pse jam unë dhe jo ti. Kjo garrike. Tani meqense librin e kemi nga Çani, nga zona e Lirë dhe Çani na ka mësuar një gjë që do t'i lëmë vetë njerëzit të prezantohet. Brenda 60 sekondave një mini prezantim për veten. Okej, unë jam Nikol Mjejda, siç tashmë dhe u më prezantuat, edhe jam 23 vjeç, merrem me gazetari sportive dhe patjetër edhe real estate. Do flas sot gëngërisht sepse të kërkovon. Kërkovon sepse unë kam shumë miq në Shkodra, si nga sporti dhe nga real estate. Rino Hila për shembull që është një agent shumë i mirë, unë e njoh, është nga Shkodra dhe ai flet shumë gëngërisht dhe mua më pëlqen. Dhe unë pretendoj që në na mban grot kjo gjëja jonë. Në këtë gjë që jemi këtu secili të flasis sipas origjinalitetit vet. Ndihemi edhe ne çik rapatusha. Tapacula. Tapacula jo. Edhe kur diskutoj për shembull me Gotin, them gjithmonë pse është pshtoi dhe shpëtoi për shembull. Ose tapo është këtë mohabet. Nice. Tash pasha. Nikol, për të ndihmuar. Ti pra e lind drejt Shkodrës etj. Po, jam lindërit në Shkodër, deri në moshën 20 vjeçare. 20 vjeç kam marrë ofertën time të parë në televizion kombëtar, por në Shkodër kam vepruar në moshën 16 vjeçare si gazetare jo sportive, po gazetare e showbizit. Dhe top listave muzikore ku artistët vendoseshin në kategori të ndryshme, playlista etj. Deri 20 vjeç, më pas kam ardhur në Tiranë. Kam vepruar në televizionin e parë Vision Plus. Ku kam moderuar një ndër rubrikat e emisionit pasdites atje. Që ishte? Pastaj që ishte lidhur direkt me bizneset dhe me marketingun. Pra, konkretisht me bizneset cilat zhvillohen në Shqipëri dhe kërkonin promovimin e tyre për treguar pak më shumë edhe për publikun. Edhe ne këtë ide kemi pasur që bëjmë këtë gjë. Edhe prandaj njerëzit që zakonisht shtojmë, duam që të kemi lidhje me sportin, por nga ana tjetër duam që të kemi lidhje edhe me biznesin. Absolutisht, është marketimi i duhur dhe aty starton gjithçka. Edhe pse në moshën 20 vjeçare unë këtë zgjeda për të zhvilluar. Pastaj kam realizuar emisionin tim të parë Bella Ciao ku
ka pasur të ftuar nga showbizi shqiptar, emra shumë të njohur, atë filloi viraliteti, pak njohja më shumë me publikun, me botën e medias, sepse në rubrika je automatikisht një njeri i cili do të qëndrosh pas një mburoje, ndërsa në rastin konkret kur realizon diçka vetë është më thjesht edhe të veprosh, ndërsa më pas merrti oferta për në sport. Si e pritë këtë? Kishe në një lidhje më përpara, apo? Je si pura ime pa lidhje para sport. Them drejtën, nuk është se kam pas një lidhje të drejt për drejt me sportin. Pa tjetër që kemi ndjekur ndeshje sportive, kombëtare shqiptare, këto, po jo një lidhje transparente, direkte me sportin, por merrti ofertë, më duk diçka interesante, sporti është gjithmonë më shumë, ka emocion, ka adrenalin, ka ato që unë edhe përfshi si njeri, dhe arrit atje pjesë e emisionit Megasport, ku sot moderoj me Altin Sulçe, një ndër gazetarët më të vjetër sportiv. Personin për cilin ndalon treniku. Personin ndalon treniku. Përpara se të vazhdoj, mund të bëj një mini promocion të vogël. Tani nuk është më një sekret që kemi japur një zyrtare imobiliare, ajo quhet Future Home Orange. Do ta ketë inaugurimin, faleminderit, do ta kemi inaugurimin në 10 mars. Ka është kënaqësi me bashkëpunu me Fationin. Fationi është, le të themi, pronari i markës Future Home, ne kemi një franchise të kësaj. Dhe këtë termi pronari i qeni këtë nga leksiku. Krijues. Është vërtet. Po, krijues, ai është realisht krijues i Future Home, edhe emrat i ka sipas emrit dhe mbiemrit. Dhe me një kemi marrë përshtypje ekskluzive unë e quaj godin, pra në fakt është një koncept, është Mon Amour në Korçë. Për ata që jetojnë në Korçë e njohin, sepse gjitha dasmat, eventet, festat, tani për shembull është një super fest, numri shumë i madh i këngëtarëve të njohur shkojnë atje prej 15 vitesh, dhe në fakt shitet pronës bashku me biznesin. Diku te 1.6 milion euro, diçka më shumë do të jetë 1.6 milione 50 etj, por përveç se është me certifikat pronësie etj, është një biznes i ngritur dhe i ndërtuar. Pra, është biznesi i kënaqësisë, biznesi i eventeve, i kokteleve, i festave dhe i gjithave. Dhe ne jemi duke punuar, madje ti Nikol mund ta ndihmosh në këtë gjë, se vini po nëpërmjet podcastit, për ta promovuar sa më shumë, sepse kemi filluar besojmë që marketimi dhe promovimi i konceptit real estate është një ndër pikat më strategjike të zhvillimit, absolutisht. Jeni mirë pritur. Faleminderit shumë dhe tek Mon Amour. Tek Mon Amour. Për të vazhduar tek profesioni, nëse mund ta quajmë profesion, nëse ndihesh sikur je në këtë profesion të gazetares sportive tani. Atë ka ndihmuar kjo për t'u marrë dhe ti vetë me biznesin tënd të real estate, apo anasjellta, si e shikon? Kjo lidhja me profesionin ose gazetarinë sportive, mendoj që është një lloj strategjie. Dhe më fal, ishit nga Shkodra, apo jo? Se nuk dukeni nga Shkodra. Po. E lanë që të A, të ta marrsha. Jemi pra. Mirë. Do në me folë Shkodran, që është po vazhdojnë? Ne nuk duam të bëjmë me nerva, se nëse të bëjmë me nerva, unë jemi bindur që Shkodra brenda teje do dalë me gjithë. Ja, se tesh po flas tamam edhe unë më lirshëm është për mua. Gazetaria sportive më ka ndihmuar që me u lidh direkt me kontaktet. Pra, unë nuk është se u futa direkt në gazetari sportive për t'u lidh më pas me kontaktet që të krijoj real estate. Ndodhi natyrshëm e para, dhe e dyta është që nuk kam pas nevojë për me u nis te gazetaria sportive që më shku te real estate. Pra, unë moshën 20 vjeçare isha gjatë pjesë e medias. Dhe direkt mas asaj periudhe për një vit unë kalova në real estate. Brenda atij viti kalova në real estate. Pa kam shumë nërlikum me fol para kamerës, në gjugegnisht, po gjithsesi si pa e përzi ka i fije. Si të duash, ne më shumë për shaka, po e bëm të gjithë, po si të ndihesh më lirshëm ashtu dhe punë. Që bëjnë njerëzit që na shohin neve se okay, unë dhe vini jemi pak moshë më e madhe, kemi kaluar 40-at, kemi lloj përvoje etj. Njerëzit janë gjithmonë në luftë me kohën. Njerëzit kanë tendencën që të vendosin barriera vetën e tyre. Pra që 20 vjeçar do të bëj këtë gjë, një 30 të gjë, një 20 të gjë. Është e vërtetë edhe e mësuar këtë koncept. Dhe dy pyetje që lidhen tek ty janë, ku e ke gjetur kurajon dhe guximin për të bërë gjërat para kohë, duke u përshtatur trendit të përgjithshëm? Dhe pyetja e dytë që është kryesorja,
atë bezdis që njerëzit mund të evidentojnë moshën në raport me se çka duhet bërë? Atëherë, për gjasë 23 është e sigurt, por jo në kuptimin e keq të fjalës, por në mënyrën e sjelljes, se kur thua një femër gjë më e madhe ti kollon. Shumë tuaj. Po nuk është e para arsye pse unë lidha direkt me botën e real estate-it pas medias kur erdha në Tiranë, ishte për shkak sepse televizioni ka shumë të mira, por nuk ka qëndrueshmëri. Edhe automatikisht nga paqëndrueshmëria e televizionit financiare kërkon që të jesh më i qëndrueshëm edhe cila ishte ndër ato aspektet që në një farë mënyrë më lejote të bëja punë part-time, po edhe të punoja plotësisht, ishte real estate në atë periudhë. Të ndërtoj një biznes tënd të vogël. Eksakt. U kriju nëpërmjet këtyre dy balancimeve, pra, pa qëndrueshmëria tek qëndrueshmëria financiare nëpërmjet real estate-it. Ndërsa mosha, të them drejtën deri në këto momente, për sa shitje unë kam realizuar, në asnjërin prej rasteve unë nuk kam pasur një klient që të krijoj pabesueshmëri tek unë për shkak të moshës. Kjo është edhe për shkak të informacionit. Edhe për shkak të njohurisë që lidhet direkt me dokumentacionet që përfshin real estate-i dhe në këtë pikë secili prej agentëve imobiliar bëhet serioz dhe duhet ndjek procedurat në startin dhe në përfundimin e tyre, deri në mbylljen e kontratës, kalimin pronësisë etj, secila fazë ka ato të vetat, por e shoh edhe sot si treg shumë të gjerë real estate-in, që nuk mendoj që duhet jetë kaq gjerë dhe të përfshihet çdo lloj njeriu në real estate. Sepse ka nga ata agent imobiliar të cilët nuk dinë as çfarë është ASHK. Ka edhe nga ata të tjerë që dinë shumë mirë, pavarësisht moshës, dinë shumë dhe janë të informuar. Mendoj që këtu ka krijuar një disbalancim midis agentëve. Nuk mendon për shembull që edhe ne që kemi hyrë në real estate në ditët e para tona kemi qenë të panjohur për këto gjëra. Absolutisht që kemi qenë panjohur, po është për kushtimi. Çfarë diferencon me katrin që nuk e di? Për kushtimin ndaj punës dhe marrjes së informacionit. Pra, thënë në llave të ndryshme, ti je me idenë që jam mendon ndonjëherë që njerëzit që futen në këtë industri, përpara se të hyrë në këtë industri, dhe të bëjnë një lloj kalkulimi me veten e tyre. Absolutisht, po. Po, por ne harrojmë një gjë që ne jetojmë në një botë ku të qenit në thojnë za freelance, pra ku secili zgjohet një ditë dhe tenton brenda ligjit të bëjë diçka që i intereson ta bëjë. E josh. Dhe ne nuk mund të ndalojmë dot njerëzit me propagandë apo jo. Por tregu pastaj filtron dhe i lë brenda ose i lë jashtë ata. Po, ka edhe nga ata agjentë të cilët kanë problematika në shitblerjen e pronave, marrjen e pronave etj dhe ndikojnë negativisht për ata të cilët janë profesionistë. Është e vërtetë. Pra, kjo është ajo disbalanca që vendoset ata. Po besoj kjo ndodh në çdo profesion. Nëse një hotel që është ngjitur ka probleme me shërbim, në mënyrë indirekte edhe Edvini e pësoni gjë të tillë. Pavarësisht se duket sikur para i thithë klientët në makro, bie imazhi, bie kredibiliteti, bie besueshmëria. Shkove në Amerikë në 99 atë, një ishte 17 vjeç. Në Shqipëri atëherë real estate ishte e pa konceptueshme, e pa dëgjuar apo jo. Kishte disa masën e njerëzve, po, imobiliare. Ti vetë atëherë në Amerikë u përballe me real estate fenomen? Patjetër, këto brandet ju i kemi dhe neve sot, Remax dhe Century, unë për herë të parë i kam parë në Amerikë të ngulura në përbacet e shtëpive. Klasike, fiksi në për filma, të ngulura ato me dy tela kështu, Century e zezë, Remaxi me ngjyrat e veta blu dhe të kuqe, më shumë se sa njoftimet, sepse edhe këtu ka qenë gazetat Chelsea që atëherë që njoftimet, duhet profili i agentit imobiliar që këtu nuk ekzistonte atje, i përballesh gjatë kohës. Unë kam patur rastin që bashkëshorti i një kushërirë stime të bënte këtë gjë që bëni dhe ju, si part-time, të bënte agentin imobiliar dhe kam patur rastin të shkoja në prezantime me ta. Ishte gjë e bukur, pëlqente shumë, ka patur treg më të rregulluar atje. Edhe se sa që është sot tani këtu. Gjëja që më ka pëlqyer më shumë dhe që kam patur dhe unë në koncept, që këtu po fillon, po e vëre që po fillon të zhvillohet, shitsi aty nuk dilte fare në skenë. As në negociata, as në nuk kontaktonte fare me blerësin. Ishte komplet agenti që bënte ndërmjetësimin, amortizonte presionet, merrte ofertën, kthente ofertën dhe në fund mbyllej komplet marrëveshja me bankën. Kjo ta biti? Gjithmonë mbyllej me bankën në Amerikë, nuk ka pas raste, domethënë aty nuk ekziston të
paktën në letra mbyllja me cash. Okej, po pa tjetër, po këtu ekziston që unë kam ka gjendje në bank, domethënë edhe e blej me një. Aty çdo gjë funksionon me mortgage që quajnë ata. Të paktën aq sa isha hasur unë, domethënë në përgjithësi njerëzit në Amerikë nuk kanë kursime aq të mëdha dhe i mbajnë aty të dalin një pronë. Gjithmonë janë në investim dhe gjithmonë janë në këtë sistemin e mortgage që funksionon shumë mirë. Të paktën atë kohë kur bëhet fjalë për fillimin e viteve 2000. Tani nuk e di se si është. Për ne ishte pa konceptueshme që punon pa rrokë. Unë them që këtu nuk ka qenë konceptueshme edhe para 5-6 viteve një sistem i tillë. Vështirë ka qenë, unë kam nisur në 2000. Tani ka evoluar shumë. Tani edhe kjo marrëdhënia, lehtësimi i ndërmjetësimit midis blerësit dhe shitësit, tani ka filluar dhe këtu që të kuptohet kush është roli i vërtet i ndërmjetësuesit. Dhe më vjen mirë ajo që thot Nikol për evidentimin e faktit që nuk është mosha ajo që e përcakton këtë profesion, është njohuria, është aftësia, është profesionalizmi që tregon se cili agent. Dhe Nikol, nëse kemi ftuar tu as për moshën, as për gjë tjetër, kemi ftuar thjesht për të promovuar një model suksesshëm, dhe sidomos për vajzat që ja dalin edhe në moshën të re. Për vajzat do të flasim pak më vonë, sepse unë mendoj që në realitetin Ballkanës, se nuk dua të them vetëm realitetin shqiptar, në shumë realitete të botës, të qenit vajzë në këtë lloj biznesi është shumë e vështirë. Është një balancë e pabesueshme që duhet gjesh midis blerësit, shitësit e tjerë, sepse pa diskutim që vajzat kanë edhe problematika të tjera në këtë lloj biznesi që ne duhet t'i pranojmë. Pra ka blerës dhe shitës të cilët ngacmimet seksuale kanë gjë që nuk duhet të jetë, po i kanë shumë të bezdisshëm. Dhe kjo gjë ose duhet të kesh shumë pedantizëm që në momentin e parë të ta frenosh të gjën, a kupton, sepse pastaj kjo gjë rrezikon dhe të seksionin. Unë mendoj që është e gjitha që në takimin e parë që realizon me shitsin ose me blerësin. Pra, në momentin e parë, nëse ti je korrekt me vazhdimsinë e situatës dhe e ke qëllimin e qartë për çfarë je duke realizuar takimin, që në atë moment blerësi e ka për detyrë të kuptojë situatën dhe të jetë plotësisht i qartë, dhe në anën tjetër, më pas kur nuk janë të paqartë, patjetër që gjejnë hapësira ku të vazhdojnë edhe këto problematikat e tjera pastaj. Nuk është se jam kundër asaj që po thua ti totalisht, por në një farë forme është e frenueshme. Është e frenueshme, absolutisht po. Absolutisht. Nikol, çfarë duhet të ketë një vajzë, nëse je vajzë dhe mund të kesh çfarë duhet të ketë një vajzë e cila po themi në moshën 18 vjeçare apo 20 vjeçare ka ambicie për të bërë këtë biznesin e saj personal, se në real estate, shikoj, unë mendoj një gjë që njerëzit që futen në real estate nuk mund mos jenë directly negotiator, pra mos jenë vetëm negociator. Ky biznes ka nevojë për listues të mirë, ky biznes ka nevojë për marketues shumë të mirë, ky biznes ka nevojë për youtuber, ka nevojë për influencer. Çfarë cilësish duhet të ketë një person i cili zgjohet një mëngjes dhe thotë unë dua të hyj në real estate? Kush janë tre gjërat që ai duhet të bëjmë 2 vitet e para? Ajo. Po marrim rastin për të dyja. Për të dyja. Po ka një përqindje të vogël që e ndan ato. Është në radhë parë është komunikimi. Nëse një agent i mirë ka komunikimin, përveç informacionit që është më e pa negociueshme në asnjë rast. Pra informacioni është i pa negociueshëm. Është i pari, po. Kur themi informacion, çmime, detaje, zona, historiku. Absolutisht po. Secila prej këtyre. Të zotërosh locationin, domethënë. Të dish për pronën, për zonën, për vazhdimsinë e zhvillimin që do të ketë ajo zonë e çdo detaj tjetër lidhur me të. Duke u bazuar patjetër në parashikimin, ndoshta disa janë huazime, ndoshta absolutisht, disa tjera janë konkrete dhe janë informacione. E dyta është komunikimi. Është prokuror agjenti normal që do krijojnë, po tjetë të bazuar sa më shumë të realja. Informacione dhe të realja. Tjetra është pjesa e komunikimit. Një agent i mirë është një komunikues shumë i mirë. Nuk bën presion një agent i mirë. Nuk është presioni pjesë e çunurit agent i mirë. Nuk është. Po pse thuhet që pushi është një nga format më të mira të shitjes?
Të Shqipërisë po në krahasim po flisje pak më parë edhe për Amerikën. Në krahasim me Amerikën thuhet që agentët më të mirë janë ato të cilët nuk bëjnë presion kundrejt klientit që blen një pronë. Presioni nuk është pjesë e një procesi që mund të jetë më pas i negociuar shumë. Sepse në një moment do të jetë moment dobësie, do të marrin shumë kohë, mund të thotë po, nesër thotë jo. Një përgjigje në presion mund të rezultojë pa sukses. Absolutisht po, po të merr gjithë kohën tënde kot. Nikol, ti nuk mendon për shembull që ne si ndërmjetësues do kemi nuhatin për të kuptuar nëse personi që kemi përballë ka nevojë për ta shtyr pak apo ka nevojë për të tërhequr pak. Pra, ndoshta nuk ka receta fikse, sepse ka njerëz të cilët të shohin sy dhe të thonë më bëj pak push që ta firmos këtë kontratë. Ose ka njerëz që thonë largo pak që ta firmos këtë kontratë. S'është presion, nëse kërkon ta shtysh, është thjesht ndihmës, nuk është presion. Ose duke u bashkangjitur në veprimin e tij. Ose për shembull, kjo që thua ti nuk shkon kundër asaj që thot Nikol. Po, presioni është kështu. Kjo prona është përshitje. Ju jeni blerës, ju jeni shitje. Po, kjo prona që ne jemi. Po se ble veti, do e shes nesër unë këtë. A do më e marr as do më e marr. Pra ky është presion, automatikisht kjo do ta shesun. Po, ti që kjo ardhë sot, mirë banë me e ble. A më kupton, si nesër e shes. Po sikur unë të them klientit që shiko. Ta pa ta fut një këshu edhe? Po sikur unë të them klientit për shembull që jam duke shit një pronë, shiko, kjo pronë, herë ta vonë do shitet. Pra gjithë të marketing që unë po të bëj, mos e merr personale. Dhe ja bëj kujdo që ka përballë. Është presion apo jo? Ti duhet të arsyetosh pronën dhe të shikosh klientin në varësi të pronës që ti ke. Mund të vi një klient i cili ka po marr një tarif shumë t'ulët. 90.000 euro 1+1 Tiranë kërkon ai. Po i shit ti na mëna. Po hajde e gjeti edhe disa lekë që i mbledhin kështu dhe këto teorit, edhe e rriti pak vlerën. Është shumë involvuar ajo. Duke që nuk punon me teorin, punon edhe me praktikën. Ka hasur njerëz. Po ti s'na let, merrnim këndvështrimin e një vajze donim në real estate. Ti e futa atë tënde mashkullores. Nuk lera. Prandaj e ftova. Ta dëgjojmë. Përveç se është shumë e bukur edhe për të parë. Ta dëgjoj. Faleminderit. Okej. Pra, në momentin që kemi një blerës i cili ka një tarif të caktuar, mund të vitë shikoj një pronë me 200 e si për ai. Po ai e din sa e ka vlerë. Nëse ti si agent nuk e blen direkt klientin që kaç ka buxhet. Ky ka ardhur me pa më shumë për kuriozitet se sa për me blej. Turizëm imobiliar i them. Turizëm imobiliar. Po, do të cilë ti vërtet. Do të prezantojmë qytetin, ë? Po. Kështu më rrinë ne për një histori kishon, kishim një periudhë që kishim marrë një bashkë me një shortakun tim, kishim marrë një godim për shitje në Drimadës. Ne kishim diku të 22 apartamente dhe po i shiqim verën e 2023-shit, mos gaboj para 3 viteve. Dhe më shkruajnë mua vin dy gjerman. Edhe po okej, Gjerman, tani ne kemi edhe këtë tendencë blerësi huaj ta përqafojmë ndërkohë që blerësi huaj mund të jetë. Pra, idiotësia nuk është se ka në shtësi, mund të jesh një idiot shqiptar, mund të jesh një idiot gjerman. E imagjino tash në fundi korrikut 40 gradë, ne atë duke u prezantuar atyre gjithë. Edhe okej, në muhabet si diskutime si pas netëm një orë, dielli i madh, ata kishin ardhur pushim. Edhe i thanë që a keni gjëra të tjera për të thashë kemi këtë pon mjal, pon i madh, edhe ky shortaku imi thot me drejtë, thotë shikoni, ne nuk ofrojmë turizëm imobiliar. Çfarë thonë? Ne nuk ofrojmë turizëm imobiliar. Ne ti na ke kontaktuar për këtë godinën, për shitjen e për këtë apartamentin. Nëse ti dëshiron të gjesh një apartament për ta blerë në të gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë, nuk mund të ofrojmë këtë gjë të. Edhe që nga kjo ka rritë shpreja turizmi imobiliar, është vërtet. Nikol, si është marrëdhënia midis gazetarisë sportive dhe real estate, dhe ti e në fenza e fundit e mëjkambe, po e fundit po jo nga rëndësia dhe as nga radha, se do të tjerët, por pse prej disa viteve, duke filluar nga unë i pari, gazetarët sportivë gjithmonë më shumë shkojnë drejt real estate-it? Për shkak se në Shqipëri, mendoj, nuk kam një informacion fix apo të saktë, por mendoj që një ndër grupet e cila ka financiarisht vlera gjatë gjithë kohës është futbolli dhe patjetër sporti. Rreth influencës. Eksakt. Pra ti mendoj që duke shërbyer njerëzve të sportit do krijosh një lloj. A shifen ta si klientët më potencial ta që janë dashamirës të sportit apo s'ka lidhje, thjesht a ndihmon? Strategji është edhe kjo. Nikol ka drejt, dëgjoj. Unë kam filluar real estate ku kam qenë 2018-2019.
isha on top, më të ndrytoj misionin gol pas goli. Okej, aty pastaj fillova duke u vejlur, se kisha arritur majën, si më thënë, me një rrok të mirë. E fillova për të krijuar një biznes personal alternativ. Tash nuk mendoj që sa kohë kam filluar nga nevoja, se nuk mendoj që nuk kisha nevojë, shmet ishin të ulta, pra unë nuk kisha parashikimet e mia kur kam filluar në real estate-in. Në 4-5 muaj të para, mesatarisht bënin 300 euro, 400 euro në muaj, domethënë as nuk mbante biznesi, si më thënë, ja më. Dhe patjetër që në strategjinë time që ndërtova, klientët e mi të parë ishin rreth influencës, që ishte sporti. Pra si ti bëj këta njerëzit e sportit që paratë të tyre të investojnë në real estate. Sa e kuptoj që nuk isha i vetëm në këto qanin, gjitha të kishin nga një këshilltar, duhet të mundja këshilltarit, po kjo arrim në kohën, dhe unë transaksionet e para i kam bërë me sportistë. Një numër shumë i madh sportistësh në atë periudhë, sidomos ata që ishin afër kampionatit shqiptar, kanë blerë dhe kanë shitur apartamente me mua. Klubi Tiranës dhe i Partizanit për të paktën 2 vite jam munduar shumë që të akomodoj gjithë futbollistë tuaj që vinin, futbollistë, trajnerë, çdo gjë, domethënë kishim si pikë kontakti. Marrëdhënie pak vështira, se lojtarët ikin, vinë, nuk kemi mbajnë shtëpit, pra mund na krijonte ca probleme me qytetarësit, po këta kisha klient domethënë. Për shembull, unë e falenderoj gjithmonë edhe Arbin që ka qenë atëherë drejtori i Tiranës dhe Gjeri Xharon te Partizani, sepse u treguan shumë gatshëm, tani ishte gushti 2019-s, erdhën 15 futbollistë tuaj, merri, akomodoi, ky është buxheti, akomodoi, pra më garantuan punë, se njeriu ka nevojë që të ketë punë. Absolutisht. Tani sot kur dikush merr në telefon, jam unë ai që mendoj nëse do të shërbej apo jo, po flasim para disa kohësh. Nga eksperjenca jote, Nikol, mund ndash diçka? Ka patur sukses ky rreth i kontakteve që ke krijuar në gazetarinë sportive? Momentalisht, sapo jam përfshirë në botën sportive dhe në gazetarinë sportive, nuk ka shumë në gazetarinë në përgjithësi. Po, patjetër, prona kam listuar nga personazhet të cilat janë pjesë e sportit. Kjo është e para, ndërsa dillet të arritur edhe përfundimtare me persona apo futbollistë apo grupe të tjera që janë përfshirë në sport, akoma jo. Tani është promocioni i parë, mendoj, nuk është se unë kam bërë një promocion para pra. Ky është tamam puntata e parë që unë flas për real estate-in për veten time dhe për bashkëpunimin. Jeni ekskluziv. Si e mendon, ndihmon sjellja me kamerën që ti e mëson nga bota e televizionit në çdo gjë, aftësi, teknik që të duhet në këtë botën e real estate. Përballë klientit dhe marketingut. Përballë klientit në komunikim, marketing, për pjesën e biznesit. Pra, ideja jonë është që duam të evidentojmë lidhjen që ka bota e televizionit me këtë lloj biznesi që keni zgjedhur ju. A është e fortë kjo lidhje apo është thjesht një rastësi? Është e fortë kjo lidhje, është shumë e rëndësishme si lidhje. Mendoj unë personalisht duke qenë se po funksionojnë në të dyja fushat, të cilat janë nga njëra anë të ndryshme, por nga tjetra anë kanë përbashkët tyre, që është rasti i marketingut ose realizimi videove ose promocioneve që mund të ketë për një pronë, për një klient, për një vazhdimsi, për një okazion, për çfarë lloj situate tjetër. Ka një lloj bashkëveprimi si 2 pika, por lidhur vetëm me marketingun e mendoj edhe me posturën që mund të realizosh në kundrejt klientit apo rasti konkret kur je përballë kamerës. Pra, krijon një farë lloj serioziteti të dyja situatat edhe përshtaten njëra me tjetrën. Por thash parë që komunikimi është një nga gjërat domethënë një nga gjërat më të rëndësishme në këtë profesion. Komunikimi dhe krijimi, pra, nëse me një klient duhet krijosh një posturë, me një tjetër duhet krijosh një tjetër. Pra, kjo është përshtatja që është ekzistente. Absolutisht, duhet i përshtatësh në mënyrën më të mirë të mundshme edhe klientët edhe komunikimin me secilin prej tyre. Dhe kështu. Unë mendoj që komunikimi me klientët, sot mandi kam qenë dëshmitare një komuniteti, kalon nëpër 2 faza. Faza e parë është prona me të mirat dhe me të këqijat e saj. Dielli nuk mbulohet me shosh, është shprehje që zë vend. Madje ndonjëherë mendoj që ne punën tonë kemi shumë thjesht sepse ne shesim një gjë që është e patundshme. Ndryshe do ishte që të shesim një koncept. Dhe në këtë këndvështrim unë mendoj që ne duhet t'ia themi klientëve, unë sot isha në një prezantim dhe klienti ishte duke menduar, unë shikoj që po mendonte çfarë do ndodhte tek ajo fusha me pemë atje pra. Po mendonte çfarë do unë thash, po aty do të bëhet një pallat në të ardhmen. Dhe ngeli tha, këtë gjë se kam dëgjuar asnjëherë, tha, thash, ti je këtu për të dëgjuar të vërtetat. Aty përballë nesh do bëhet një pallat, të shtëpiat private një ditë të shëmbën, madje është duke negociuar që të shëmbën, dhe ndërtohet një pallat i ri,
Por mendoj që kjo është vlerështuar, se do jenë dy godina paralele të lidhura me një sheshpërshim shumë të madh dhe okej, ndoshta ato rrezet fantastike të diellit ne nuk do t'i marrim, po do marrim cilësi. Dhe për më tepër që mund duke blerë një apartament sot, mund të prenotosh një nesër atje për të zgjeruar në rreth 6-7 viteve. Qofse ti thuaj që unë jam i sigurt, do të ndryshoj asgjë, pa më ndryshoj, vitet kalojnë. Dhe e mban mend të fjalën tënde, dhe sa kalon karabin e parë thotë ai legjeni më tha që tu s'do bëhet asgjë. Pra, e vërteta në këtë në marrëdhënie me klientin është shumë e mirë. Nga ana tjetër, unë mendoj që një nga strategjitë më të mira që ne duhet punojmë me klientët e raportit financiar është marrja një informacioni pa e bezdisur me nivelin e të ardhurave. Absolutisht po. Në fund ditës ne duhet garantojmë nëse kjo këshillim që bëjmë ne, po bëjmë një person që i ka apo s'ka parat. Dhe nëse ne në mënyrë të tërthor nuk kuptojmë sa është rrogatyre, sa është potenciali për të marrë kredi, si është historiku i kredis, ai ka ato parat 20%, 30%. Po, është kjo humbja kohës që parafolëm. Edhe për klientin, jo vetëm për ne. Dhe unë kam filluar time shumë i drejtë për drejtë, kur më thonë njerëzit që do marrin kredi. Sa buxhet ke? Pastaj më kalojmë edhe një fazë tjetër që e bëjnë Francë, për shembull, që garantimin e pjesës parë. Pra 20-30% që ne kërkojmë me prova me statement bankar në mënyrë që para se të fusën rezervim, të mos dështosh as ti as palët. Tani kjo tema është ne kemi cekur disa herë dhe me të ftuar tjerë, domethënë nuk është edhe kryesisht unë nga kjo anë e tavolinës më bëm përshtypje, prandaj po i mshoj kaq shumë se si gjithë juve gazetarët që bëjmë karrierë rasti që t'jem kryesisht sportiv, merren dhe me real estate. Edhe them që ka pas një efekt domino këtu, a ka nisë ndonjë nga ju i pari apo? Kështu thua ti, po sot Albanxhiani për shkak. Albanxhiani është në fundit se akoma nuk e ka nisë mirë zyrtar. Po, ai më erdhi në mendje. Po, i pari kam nisur, ka qenë fillimi 2019-s kur kam nisur, as nuk mendoj kjo gjëja. Unë kam nisur sepse Fationi, që është CEO i Futuromit, kishte shumë shok ngusht me Arbi, që është shoku im i ngushtë edhe lidheshim me njëri tjetrin, dhe ai kishte 4 vite që kishte ndruar këtë gjë, ai më thoshte gjithmonë që shiko, duhet të shërë real estate, tregu po ndryshon, e ke parasysh. Në atë periudhë doja diçka të re, ka nevojë një diçka të re, do të futa dhe kur hyra në fillim real estate, të gjithë këta që hyn brapa. Periudha karantinës, po mendoj. Para karantinës. Unë kam hyrë në real estate 1 vit e gjys para karantinës. Okej. 2019. Mars 2020 filloi karantina. Po. Dhe të gjithë ta njerëzit të cilët unë kisha në shaku i pari që po zhdoj me real estate, pastaj nëpërmjet Frankit çuni ti. Kolxhiani i cili merret tani me zonën e Golemit. Luis Rexha që mori franchise-n e Remaxit ka një zyrë të Remaxit. Albanxhiani që dha i po tenton ndërtoi skuadër. Ju që jeni, Ita Beleri ka bërë investime, është marrë më shumë në tjetër nivel. Vetëm Vilma nuk depërtoi dot në këtë historinë e realistit. Pra, ndoshta frymëzohet nga Fred Pesa presidenti më thashë se ai me universitetin do të bëjmë një shoqat të gazetarëve që merren në real estate. Ishte shumë interesante një tip klubi. Por shikoj gjërat nuk ishin si sot, unë kisha shumë vështirë. Punoja në Alindem, ndërtime të reja nuk ishte. Unë ndërkohë kisha krijuar një profil si një imazh si gazetar sportiv, dilja në televizor, njerëzit duke qasur shumë këtë gjë. Sot futesh në investitë shumë komode, zyrat janë të bukura, të mira, njerëzit janë cilësor, pallatet e reja, ka shumë treg. Sot për shembull një agent imobiliar mund të punojë me një projekt të mirë siç kemi në këtë West Coast që ka dhe vinë apartamente të Ngolem. Aso kohë të gjës konceptoi fare, pa që ti kishe një projekt, nuk kishte projekte të kësaj natyre. Kështu që unë mendoj që më shumë ka efekt domino, mëse ti shef Gjergjin që është i kënaqur. Keni marrë në një shtys, jo frymëzim, në një shtys nga ndonjë kolege juaj, apo e keni hyrë vetë kësaj sipërmarrje? I kam hyrë vetë, të drejtë nuk kam pas një spunto konkrete prej dikujt tjetër. Thjesht jo, kot për kuriozitet, jo se është e domosdoshme. E pash që në atë periudhë filluan ndërtimet. O informova shumë edhe nëpërmjet shteteve të huaja, atje ku të them drejtën syni atë si të quaj, frymëzimin e parë e ka marrë nga shtetet e huaja, rasti i Amerikës një dhe Zvicra. Ke parë të serialet besoj? Ato më kanë manipulu që t'jem pjesë real estate, tarifat, çmimet, të ardhurat si 20 vjeçare, po flasim nuk flasim për këtë periudhën pas. Po flasim kur shumë i ri edhe koncepti krimi i asaj idesë është përgjithësim vetëm me e bukur është gjë. Nikol duke shkuar në zyrë me 100 vogël të çanta. Dhe shet një multimilion. Frymëzimi i bukur është. Po kjo gjë ndodh realisht. Madje mendoj që femrat që kanë hyrë në real estate recently së fundit, 2 vitet e fundit, për sa i përket imazhit të kodit veshjes janë shumë pranë, le të themi, të tregut ndërkombëtar se në çunat.
Por mua është për syrin dhe për çdo gjë është gjë e bukur. Përveç me që unë të bëj tim sport është më shumë shoqë stili, se nuk kam problem vesh këmishë edhe xhaketës, që ka për gjithkohën. Gjergj mendoj do të jetë i lidhur edhe me sportin edhe me real estate-in, po ta ketë edhe me vete gjatë gjithë kohës. Ta ketë edhe me vete të gjë. Jo, po edhe me tim mirë me vete, ëh, domethënë kam lexuar për shkak një libër teoria e karizmës suaj. Aty dhe në mes të fjalëve thoya për shkak që veshja është një nga gjërat kryesore për dealmaker, sepse nëse ti bëj fjalë, ke vesh këmishë, e cila të kushton shumë, ti je në siklet, dhe ai përballë nuk e kuptojnë që nëse ky sikleti të vjen nga veshja apo të vjen nga situata. Kështu që po femrat e kanë më kollaj të rinë maj takave, në thonjë za. Sa ne meshkujt jemi çik më kështu më ndryshe. Por ajo çka unë dua të pyes Nikolën është që si shihesh ti në rrethin tënd, se ti duhet të kesh një rreth ku njerëzit ku gosat mund të jenë akoma në master, ku diun, ne kemi pasur domethënë kanë tira ndërkohë që ti ca gjëra ke zgjidhur në këtë kuptimin. Pra, dy profile i ke, sido që të jetë. Po, dy rrugë, dy zgjedhje. Si më shohin? Thëm drejtën gjithmonë marrë vlerësime edhe promotion edhe për grup moshat e mia. Ata më shikojnë si një vajzë, po flas për shoqërinë e ngushtë ose nuk po futem te bota e real estate-it, po flas për Nikolën si person, po. Më shikojnë si një person i cili ka arritur shumë, po ata nuk i dinë akoma çfarë qëllimesh kam unë, po në rastin konkret promotion dhe për këto që kam arritur deri në këtë moment jam shumë falendëruese vetes time dhe patjetër edhe njerëzve që më kanë rrethuar dhe kanë mbështetur për të arritur këto pika. Ata më shikojnë si një vajzë të arritur deri në një farë pike, pra. Ashtu si qenë. Po dhe e drejtë është, kështu që. Kush është rruga? Cila është rruga? Jo qëllimi, si qëllimi shpejt, kush është rruga? Domethënë njerëzit që merren me real estate kanë në subkonsciencën e tyre kanë projekcione. Njerëzit që merren në biznes kanë projekcione. Pra kush është rruga jote? Kush është ardhmja jote? Të cilën nëse e manifeston sot, patjetër do e bësh pas disa viteve. Ajo çfarë unë mendoj dhe kam si plan, nuk do ta them konkretisht se zakonisht kur fliten këto qëllimet nuk realizohen, por mendoj që do të jem një ndër njerëzit cilë do të jem shumë shpejt pjesë e ndërtimit. Kjo është një ndër ato pikat. Pra do të kalosh në nivelin mesitari të ndërtimit. Jo pure real estate. Tash që parë që duam promovoj modelin, e kisha e them në mënyrë shumë të sinqertë këtë gjë. Jo si që zakonisht. Si duash ti, po më lër ta mbaroj. Sepse perceptimi im ndoshta edhe paragjykim, po nuk mendoj, është që kjo gjenerata e të rinjve tani është një gjenerat që i mungon kjo ambicia që po tregon Nikol, domethënë që. Prandaj kjo është tu dhe shok të kësaj janë duke pi kafe. Përveç asaj, jo, po ky është unë e shpreh, ky është perceptimi im, domethënë. Dhe kjo gjë është për të promovuar, nëse të rinj kanë një ambicie të tillë për t'ia dalë të gjitha. Përkundrejt një episodi, një situate që pash para ca ditësh për të parë pra dinamika e ndryshme se po shkon rinia tani. Se të rinj jemi dhe ne, po thjesht po bëj këtë gjenerata Z. Ç'a jemi ne? Ç'a gjenerata jemi? Ne Z-ja jemi ne. Milenium jemi ne, okay. Kjo gjenerata Z tani mundohet CSC dhe më doli një artikull i tillë, mundohet CSC. Se kur thash 99 pa hajer Nikol. Që të gjej, po unë fillova universitetin. Mundohet që të gjej mënyra CSC të kaloj kohën kot. Dhe pash një artikull që në një vend andej nga Azia, kishin krijuar një azil për gjeneratën Z që të shkonin atje dhe të rrinin gjithë ditën. Ishte me një tarif $400 në muaj, dhe vetëm të shkonin aty, të hanin kur donin, të rrinin, të bënin shëtitje në atë mes të xhunglës, dhe ishte bërë overbooked që në muajin e parë që është gjë e bukur, shumë e bukur. Unë për veten time e quaj një çmenduri, domethënë që rinia të promovohet drejt këtyre modeleve, drejt dembelizmit. Por nuk e di se ku do shkoj kjo botë. Nuk e di domethënë. Pra ju mendoni që ne, domethënë se kjo është një diskutim filozofik. Ju mendoni që ne jemi pjesë e kësaj bote dhe e kësaj gjëje që ndodh apo e këtij brezi për të kontribuar, për të zhvilluar dhe për të një shenjë. Pra, këtë po më thua, që njeriu do të zgjohet çdo mëngjes të ketë një objektiv qartë se çfarë do bëj sot e tjerë. Absolutisht po. Absolutisht po. Absolutisht po dhe e pa negociueshme. E pa negociueshme. Sepse po nuk ecë me këtë Për Nikolën. Po flas për Nikolën.
Të tregoj një parcelet pastaj që nuk do ta rrëzoj, po do ta ndryshoj të këndvështrimin. Okej. Po të lutë përfundosh, por mendoj që absolutisht po. Jo, mos e lërë. Tani, absolutisht po, sepse çdo njeri ka një proces. Nëse ne jemi persona, kemi një lloj zhvillimi gjatë nga lindja deri në përfundim të kësaj. Dhe mendoj që çdo gjë ka një proces, pra ka një start, ka dhe një përfundim. Ka një start, ka dhe një qëllim. Pra nëse ti e nis ditën pa një arsye se çfarë do të bëj sot ose duke u lënë dhe duke parë diellin që është shumë e bukur. Ose për të shku në azilin që pra po të krijosh idenë dhe të jesh ke një qëllim, do shkoj sot, të kaloj gjithë ditën scroll, të ri, demel. Sa e bukur. Anyway. Trikot. Nuk ke zgjidhur asgjë për ne. Kesh të qëllim domethënë. Nëse zgjohesh edhe ke një qëllim që sot do të arrijë një ditë. Dhe dini që do vdesin gjithë. Absolutisht po. Po pra, kjo është që bëjnë gjëra, këto nuk bëjnë pra, këto po them, kjo është procesi që po e ndave ditën dhe po ndave qëllimet, automatikisht do të gjesh edhe hapësira për vetmesin, për veten tënde, do ta ndarë, e ke një proces. Am kupton, pra ke një qëllim dhe një proces. Pra dhe njerëzit i vush kelmin komunizmit dhe u drejtuan te kapitalizmi, se kapitalizmi pron pikërisht joshjen që ti tecësh në mënyrë të pandarur, ti jesh mbi të tjerë dhe të kesh sukses. Se kjo gjë ka lindur genetikisht me njeriu. Por ka gjithmonë një por. Ishte se njeriu do të jetë gjithmonë më mirë se tjetri. Më mirë se tjetri. Ambicia vetë racionale ajo është, të jetë më mirë se tjetri. Dhe pastaj shkojmë te piramida Maslow, ku kjo është më e lartë e kënaqësisë, të kënd që fundit i zgjidhëm të gjitha. Ishte për ta zhbalancu pak. Ishte njëri po rinte aty buzdetit, që i marrë vogël. Në dy kështu si ti drejnë është vogël, po rinte aty i qetë, që po pinte i duhana të mesë, dhe i vjen një imprenditor, si për marës, e të vini për shumë, Ledio që po në vjetë, që Ledio është i gjenë në mjetë me fakt, Ledio, edhe që i thot, që përnë e thot? Djeli bukur, i thot, kështë përnë ato kombët që i lakë të dejte, kështë shkujnë zjarë të kombët nga varë, ka që të knajësirë që t'i laga i dejte, je me i kanatjerë, me dorë, që mi me kanatjerë, që bëni, thot, e mërkurë, si me thënë, që bëni, thot, po shqipaj dejtën i thot, se imi, gjithë këtë dejtë, të japim me i menimi, thot, këme tiratë, shponi, thot, shqite këtë varkën, thot, unë shqe të varkën, thot, varkën vogël, shqite këtë varkën, thot, apliko për i kredi, thot, dhe banka do të japi mundësi që të marrësh 2 varkat mbaja. Se këtë nërko peshkonte dhe në i peshk vogël atyre, po, do dalësh në të madhi, thot, do peshkosh i thot, gjonat pa besushme, thot, se këtu mbret peshkon pesh vegjil, ati po pasaj, thot, do rritesh shumë, thot, do bësh një kompani shumë të madhe, thot, se do kesh një flot me një 10 varkat më dhaje, thot, dhe një këshim punonjës, thot, po pasaj, thot, dhe do shesësh peshk, thot, gjithë qytetin do bësh, thot, njëri u mirë si po pasaj, thot, fund fare, thot, kalrin vitit, thot, do morësh një vark të vogël, thot, dhe do bësh për qef ta, do rish buzdetit, unë këtë jam të bojë, se dhe ta bëj gjithë këtë rrugëtim. Dhe kjo është pyetja që unë i ndërtoj njërë vetës, se këtë rrugë kemi marrë gjithë tani më. A mos po bëjmë një rrugëtim i cili në fund ka një pikë kthese, varka vogël, buzdetit dhe kjo kënaqësi? Kjo pra, destinacioni është gjithmonë i njëjtë, i ditur për gjithë. Tani çështja është si do të arrish atë destinacion. Kjo është pyetje që s'do japim as unë as ti as Nikol përgjigje. Kjo është si të doj, se cili ta bëj. Ka njerëz të cilët kanë ambicien e theksuar si Nikola, për që gjithmonë e para, për të luftuar, për të përballur, për të lënë këtu mbrapa, dhe tjera, ka dhe njerëz të cilët janë mund të jenë chill, mund të jenë qetë, mund të jenë në kuptimin e marrin dhe problemi është ka vënë për gjithë patjetër. Çështja është me këtë duam të identifikohemi, këtë duam të promovojmë. Kjo është ideja. Vend ka për gjithë apo jo? Nikol, ke vendosur të bësh universitet në mënyrë të pavarur. Po e kuptoj që ke një tendencë për të qenë Nikol Mjeda, për të qenë Nikol Center, Nikol Air Max, Nikol Future. Absolutisht po. Ajo është një ndër synimet që kam. Është pak më e vështirë, kështu apo jo? Është pak e ndërlikuar, por me njerëzit e duhur mendoj që arrihet gjithçka. Dhe siç përmend edhe ti pak më parë, janë disa pika ku duhet ndalesh. Listuesi mirë, menaxhuesi mirë, marketuesi mirë. Pra, nëse krijon një komunitet ku secili prej tyre kryen nga një shërbim, secili që përmendëm është më thjeshtë edhe krijohet edhe zhvillohet gjithçka më lehtë. Okej. Kjo vjen me kalimin e kohës, nuk po flas për
këto, unë i kam pothuajse 3 vite që jam pjesë e real estate-it. Pra, unë e kam një lloj eksperiencë, ditë të cilësoj edhe të ndaj njerëzit të cilët më interesojnë edhe kryejnë procesin për të arritur qëllimin që kam. Edvin, si shef të botën imobiliare? Aparte mua, se ne bashkëna dhe mi seriozisht tani për tjerëve, si shef të gjën që ndodh? E gjykon të bezdis në njerëz ime dhe pak agresive, me marketing, me gjëra, pra, si e shef si jashtëm? Pra si e shef si jashtëm? Absolutisht, e shoh patjetër si ndim, me gjithë të morim ndërtimesh, sikur mos të ishte zhvilluar si përmarrja e ndërmjetësimit në shitblerjen e pronave, unë them që shumë ndërtues do kishin dështuar, sepse mos shitja në momentin e duhur, mos gjetja e klientëve në momentin e duhur, mos përfundimi i transaksionit në momentin e duhur, sjell kapitullimet të një biznesi të caktuar pa diskutim. Çfarë ka që ti je i bllokuar për 10 vite nëse e shet atë pronë të caktuar mbas kaq shumë kohë, domethënë kur ty të duhet një likuiditet në një moment të caktuar për të vazhduar investimin në një, po flas në mënyrë teorike tani, në një vend tjetër. Pra nuk çdo gjë që nuk ndodh në kohën e vet, në momentin e vet, me mjetet e kohës, unë them që nuk është sukses. Mendojnë që dhe pa ndihmën e real estate-it, pra e ndërmjetësuesve, mendojnë që industria e real estate-it në raport me çmimin punon në disfavor të blerësit? Jo. Po e thu si shitës këtë gjë, sepse njerëzit Jo, si shitës unë e kam përjetuar që nuk ka qenë gjithmonë përfundimi i transaksionit në atë që unë do doja. Ka qenë dhe në favor të blerësit. Bashkë kemi eksperiencë të tilla për çmimin. Për çmimin, po, patjetër. Pavarësisht se unë mendoj që gjithmonë nëse i ke mundësi të fituar. Unë them që ndërmjetësi luan rolin e puqjes së dy pikave që duan të jenë në përprasje me njëra tjetrën. Kanë shumë tension nëse vjen. Patjetër luan rolin e le të themin në terma simbolike paqëruajtësit. Pra në qoftë se ne jemi në luftë në thonjza me njëri tjetrin, shitsi blerësit, ti je paqëruajtësi dhe arrin atë marrëveshjen, në pandimën e tij do nga çmimi. Mendoj që çmimi ka të tjerë faktorë, nuk varet fare nga qenia e gjergjit si ndërmjetës. Absolutisht po. Absolutisht po. Atëherë që të kuptohemi, ju po thoni që ndërmjetësi rrit çmimin. Absolutisht po. Industria e ndërmjetësimit ka ndikuar në rritjen e çmimit. Unë besoj në parimet ekonomike që ndërmjetësi është aty thjesht për të sjell afër kërkesën. Në qoftë se kërkesa është ndërmjetësi s'ka ç'a bën fare, le ta rrisi ta uli çmimin sa të doj. Varet nga tregja. Për tregje si Golemi, që janë tregje me konkurrencë monopolistike, ku pothuajse të gjithë pak a shumë tentojnë të japin të njëjtën ofertë me pothuajse të njëjtin çmim për mira metra katror apo jo, pak a shumë. Pra, tentojnë të gjithë të ndërtojnë gjëra të bukura, gjeshkatçe, 1200, 1300 euro metër katror etj. Në të tilla raste, çmimi nuk ndryshon kollaj nga ana jonë. Pra nuk jemi faktor për çmimin. Jemi faktor për marketingun. Unë jam marketues shumë i fortë dhe unë e bind Nikolën që mos ta blej tek Tani, po ta blej te Vini për shembull, këtë apartament. Pra të zgjedhemi midis dy gjërave, pak a shumë ngjashme. Ky është tregu çon. Është studi, quhet kjo në ekonomi konkurrencë monopolistike. Por nëse unë konkurrencë çome. Por nëse unë kam një dyqan për qira në Myslimshir, që e kisha, që kam 50 metra katror. Dhe unë punoj me strategjinë e duhur në marketing, dhe bëj një çmim 2000 euro. Shtjarë e vërtet. Qofse vë një çmim 2200 euro. Dhe kam 60 ditë kohë për të pritur oferta. Me styre ofendime pafund. Ti ke lyt mend, ti je smur, kush ta merr kjo? Po ta mori njeri, jam ty dhe mu. Nëse unë do isha pronari, të siguroj që do isha thyer qytetin e dytë. Dhe me shumë gjasa, këtë dyqanin tim do kisha dhënë me qira 1500 euro. Sepse nëse unë jam pronari, dyqanin tim e merr me qira vetëm lagja, vetëm kalimtarët. Një person i cili mua merrdi nga Kavaj, nga Golemi merrdi, kishte një hotel në Golem, nuk e mëson, që e mësoi që ishte ky dyqani që do të më fushë mori me mua. Pra, sidomos për komercialitetin, ne jemi shumë të rëndësishëm. Sidomos për neve nuk rrisim çmime, por neve jemi aty për të qenë pedant që shitsi mos dorëzohet përpara 5 dersave, të cilët mos janë përfundimtar apo jo. Apo kam gabim. Qofse ti mua më thuaj që apartamenti i bën 100.000 euro.
Dhe ti e punon vetë, dhe vinë 5 oferta për me 90, dhe familjes tënde kryet ideja që blera punon në 90. Nëse jam unë gjendje që të përfaqësoj, unë si transmetoj fare këto oferta që janë të 90. Vazhdoj të lë të besoj që kështu pra. Ne shmime nuk rrisim, po që jemi pedant. Po pra, nëse marrim rastin konkret që the edhe ti për pjesën e kësaj vlerës që na dha 90.000 euro me 100.000 euro, nëse një agent i mirë e vlerëson fillimisht e vlerëson një pronë në bazë të informacionit që ai ka dhe automatikisht krijon idenë edhe te pronari i pronës, që kjo pronë ka vlerë kaq. Ty mund vinë oferta kaq, po prona jote ka këtë vlerë. Më pas mund vinë negocime, po jo që prona ka ma pak vlerë apo ma shumë vlerë. Sepse rastet janë të tilla kur një agent vjen shikon pronën, pronari thot, kjo shtëpia jeme është 55 metër katror, por unë e shes me vlerë, po marrim një zonë. Jepi. Halal e ka, sa të doj, halal e ka të shes. Po, e nep një tarif ekstreme. Mos të trajto, halal e ka. Zënjërish i lirë të shes një pronë sa të doj. Ma dje. Po kjo pra e bën atë pjesën e... Ja gjeti mirë, e shet pronën në shpimi që do shitësi, jo në shpimi që do vlerësi. Halal e ka. Po prona ka plot. Po dhe një rrugë të vetë me këtu, që duhet gjej një balancë. Shkoni gjëgjë. Në qofse vini, ka një apartament 100 metra katror në blok. Dhe ne i dim gjithë që bloku sot është me 3.500 euro. Po, 3.000 deri në 3.500. Dhe vini thot që unë dua të shes këtë apartament 500.000 euro. Ka ish du unë. Unë bëj 3 llogari e para. Aja vlen unë ta marketoj pronë e vinit me riskun që të më shajnë 100 veta dhe të bëhem unë si agent i pabesueshëm. Dhe që në fillim e them vini. Unë nuk dua të bashkëpunoj për shitjen tënde. Më thoni za, ti shite vetë. Automatikisht nuk je një agent i dobishëm. E dyta, a mund të gjejë një mënyrë ta bindet vinin që t'ja ul pak pritshmëritë fillimisht dhe ta trajtojnë? Kjo është rruga e mesme. Po dhe kjo me riskun që ofertat mos kenë. Dhe ja bëj qartë, di them vin. Unë mendoj që ne duhet dalim me 450, por ki parasysh që për këtë çmim unë energjitë e mia do t'i shpenzoj në masën 30%. Po doli, po s'doli. Ka dhe një mënyrë të tërë që i thuhet të vin. Unë mendoj që puna jote vlen 400.000 euro. Që ne të shesim të pronat të 400.000 euro, ne do i shpenzojmë 1.000 euro marketing, banera, gjëra, gjitha, dhe për 3 muaj unë të sjell rezervimin. Është up to him si të vendosi këtë marrëdhënie. Treja këto skenar që dhe, nëse i zbaton, je një agent i sinqert. Të ky je në rol, këtë duhet bësh. Po, me atë parën nuk isha dakord. Me të parën që se merr si pronë. Dhe formë sinqeriteti është, nëse blersi shitsin fal nuk do që të negocioj fare pra gjë. Po, do të thonë ideja mas e diskutuar topikat e tjera, atëherë është okay. Se çdo pronë duhet ketë një vlerë relativisht reale. Pra, synimi është të jemi realist, pra. Ti po thuaj sinqert, po edhe real në njëjtën kohë. E di kush nëse unë marr një pronë, kam një pronë tillë që është shumë e bukur, e kam tek sistemi, po është overpriced. Nëse unë marr një pronë overpriced, dhe të vini dëshirojnë që të më zgjedhin mua si blerës, si agent blerës, si agent listus, dhe do futet te profili im, dhe do shofi aty që unë ofroj gjërat pa logjikshme, do thotë që ky robi. Absolutisht besueshmëria zero. Kështu e parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që duhet gjetur si stabili një balancë te kjo gjëja. Dhe unë prap mendoj që për t'ju kthyer pyetjes tënde origjinale, fillestare, se origjinale duket sikur shpike ti gjithë sensin e kësaj. Nuk e di është efekti i Nikolës, por sot kemi pas emision shumë qetë. Duhet gjyra apo prezenca e gjinisë femërore? Çdo gjë, aura, çdo gjë. E harrova dhe nuk do thoja. E harrova s'do thoja tani. Për ne sigurisht. Okej. Jo, për të kthyer te pyetja jote fillestare, unë prap mendoj që agenti nëse nuk ka kërkesë reale, agenti të bëj çfarë të doj, nuk e rrit dot tregun e një prone. Për mendimin tim. Unë jam besues shumë i fortë tek rregullat e tregut. Nëse tregu është me 1300, ti se shet dot po flasim edhe për tregun tonë, që jemi akoma në ndërtim. Nuk kemi një treg i konsoliduar si një vend në Amerikë ku prona merr vlerë dhe nuk do flasim më atëherë mendoj unë për sa vlen për metër katror. Nuk do zhduket kjo. Do thuhet që kjo shtëpi është kaq, po vlera e kësaj shtëpie në total vlen X lek, për shembull, ose X euro. Nuk ka vlerë më që kjo, jo, sepse një mëtutje është me 20% më pak. Mendoj që do vi një kohë e atill që vlera pronës do përcaktohet nga disa faktorë, nga ka pishin, s'ka pishin, ka njërën, ka tjetrën që s'futen tek
metra. Ne jemi akoma, prandaj ne kemi një vlerë tregu. Në Ameriku nuk mendoj se ka një vlerë tregu. Ska euro për metër katror. Ska euro për metër katror. Ka unike, kjo vila për ne kemi një vlerë tregu se jemi gjithë në ndërtim, jemi pak a shumë në uniformitet të që gjitha. Mbas prona është. Dhe unë prandaj që tani, mendoj që tani vlen më shumë kjo. Forca e tregut, ka kërkesë për Ke menduar në një që bësh kompani real estate në mjesimit pasër? Me që se të dham një ide për biznes sushi dhe I fillove vetë, mendoj që mund të e marrësh këtë ide. Po unë e pyeta Nikola, pat e frymëzim apo s'punto, më tha jo, unë jam kushte tjera që ju shoh, ju ka duhet përballë, mund ta marr dhe unë të s'punto. Por është fushë e bukur, unë mendoj që është pa shumë kopçarje, unë mendoj, po kështu kam menduar dhe për shumë punë tjera, se unë s'jam marrë gjithkohon me hotelëri, jam marrë dhe me punë tjera dhe mendoja që ajo që kam bërë përpara ka pas më shumë stres. Tani të hapim një Orange Plus këtu për zonën e Golevit për shembull. Po. Një strukturë të qartë për ta, një mini franchise për të menaxhuar gjithë këto gjëra këtu do t'i bashkohesh. Duke qenë se ti je këtu, dhe mund të kesh një përqasje të vogël mbi kontrollin e zyrës, do t'i bashkohesh iniciativës? Kjo është një ato pyetjet që the si procesi jetës, flasim shumë apo patjetër. Jeni të mirëpritur. Edhe do bashkëpunoj me qenë se Nikol nuk do që ta tashohet me brenda, po ne do bashkëpunoj me real estate Nikol Mjeda. Përpara se Nikol të dhafin e fundit, unë mendoj që ka një përgjigje të pyetjes fillestare. Si më duk llafin e fundit. Se dhe folën pak. Pse gazetare sportiv hyn në real estate, sepse unë mendoj që dhe ka menduar këtë gjë që sporti në vetvete ka shumë kimi me njerëzit, ka rreth, ka emocione, ka dështime, pra ti mësohesh me humbjen, ti mësohesh me barazimin, ti mësohesh me rezultatin, pra gjëra që në real estate janë shumë të zakonshme. Pra ti një ndeshje fiton, një ndeshje humb, të energjia. Emocioni është. Një gazetar ekonomie për shembull, pavarësisht se mund të jetë një vështirësi, nuk do hyte kur dot në këtë botë emocione. Nikon, për ty fjala e fundit dhe ta mbyllim dhe ishte një kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit shumë të dyve që më keni ftuar në podcast, është kënaqësi dhe shpresoj që të jemi prapë, ndoshta me një panel pak më shumë dhe me të rehat më të fundit. Ajo me cilën do e mbyllja është që paraprakisht secili nga agentët e rinj, personat që kanë lidhje me botën e real estate-it, por edhe botën sportive, duhet të jenë gjithmonë të përkushtuar, duhet të kenë gjithmonë një qëllim për të arritur edhe synimet që secili prej tyre kanë, dhe ëndrat janë shumë të bukura, po pa përkushtim nuk ka arritje. Shumë e bukur kjo. Faleminderit Nikol. Bëjt fale Altinit, tuaj shtesës se kemi harruar. Tuaj që nësë knaqin e ty. Ju jemi të ftuar, ja, zjavja. Po, do të aprisim të gjithë dhe të jemi të ftuar. Po, mendoj që edhe Altini ju ka bërë dhe ju ka dhënë ftesën pa tjetër që keni pjesë. Nuk në ka rënë nga brava. Do t'jeni, me thënë drejtën ne na ka ftuar, po se kemi vlerësuar seriozisht se Altini ishte tani që na e bërë edhe ti. Tani personi. Tjetër, në mos të të djerë tjetër një matë. Faleminderit.